kundër rritjes së pagave të gjyqtarëve apo mbështesni këtë kërkesë të Unionit të tyre për rishikimin e pagave të tyre? Sa kanë kërkuar dhe njërë të lutëm? 700 euro. Deri në 700 euro është rritja. Dhe për të përmbysur piramidën e rritjes pagave, ku tashmë do të merret si bazë presidenti dhe drejtori i departamentit të kryeministri. Tani e kam theksoj se prokuror dhe gjykatë Shqipëri, po prokurorët paguhen më shumë se çdo gjykas dhe prokuror në të gjithë gatishulli e Ballkanit dhe bas me disa vende të Europës. Nuk ka gjë më absurde dhe kjo vetëm sa u ka rritur Oreksin. Në qoftë se ju jeni gazetar dhe takoj çdo ditë me njerëz. Qoftë se gjeni një qytetar të vetëm, që u thot se po mesën procesi gjyqësor pa rishfet, urdhoni dhe tërzojmë këto. Por sot ju garantoj se rishfeti ka marrë për masat më gjigande në tërë historinë e këtij shteti. Ka qenë një periudhë kur nuk e mohoj, kur ky çakalli që del çdo natë dhe flet nga shallvaret apo nga Berlini thot, bashkë me bosin e tij, Komisioni Evropian në një raport investigativ i akuzon e zezmi të barë në raport se këta mirrin 150.000 euro për një transferim, 200 dhe 300.000 euro për një emrim në Tiranë. Po. Dhe t'u them të vërtetën, në qoftë se ka gjë në themel të shkatrimit atij sistemi, qëndrojnë pas gjithash këta dy vetë. Ja u them me keqardhjen më të madhe, sepse këtë praktik nuk ndoqi Recep Mejdani. Jo. Ishte para, Recep Mejdani kreu detyrën e kryetarit KLG-s që ishte në atë kohë. Kjo praktiku instalua me këta dy persona dhe ju mund të bëni një hetim se çfarë do u thonë gjykas dhe prokuror. Natyrisht unë kërkova që ta publikonin, se erdhen me pyetën mua. Zoti kryeministër, ta publikojmë këtë raport me njëherë, i thash. Ta publikojmë. Por ata nuk e publikuan sepse të dy këta, ky çakalli që ishte në atë kohë sekretari i përgjithshëm i KLG-s, se që ishte po kësaj natyre, kërkuan që raporti të mos bëhej publik. Por sot ju garantoj që shifrat krahasuar me atë kohë janë 2 apo 3 fishuar. Janë 2 apo 3 fishuar. Sot, sidomos me shumat e pamasa kolosale që disponojnë kartelet e drogës, pa kufi, mos u çuditni që për gjykimet caktuara shkojnë edhe ipen edhe 10 milion euro. Edhe 10 milion euro, s'po them shifra se i kam, po se sa të sakta janë nuk e di. Pra, kur ndonjëherë Shqipëria nuk ka patur një shkallë të tillë të tmerrshme korrupsioni.
si që ka sot. Po më thujti mua pak. Sa dha poja Altin Troplinit për të mos arrestuar. Altin Troplini faktikisht amnistoi njeriun më të rrezikshëm për drogën në Europë. Sepse karteli i tij është karteli më i fuqishëm, është i vetmi kartel me port në dispozicion. Unë jam i bindur se këte e kombinojnë me Edi Ramën, por të garantoj që poja Altin Troplinit mund t'i jepte edhe 20 milion euro pa asnjë lloj dhimbje koke. Pra, ato rroga ka për tyre njerëz të ndershëm, ka vajza të ndershme, ka burra të ndershëm, djem të ndershëm, nuk i mohoj fare. Por se si vepron korporata e krimit, e shtruar në një korporat, e lidhur, sa dush duman sa dush. Kjo është, po prap do në kohë, këto fraza që ndigjuat ju për drejtësinë janë hapat e parë. Ne vazhdojmë, gjersa të vërtetën e shëmtuar. Sot përsëri ka avokatët të drejtësisë politike. Ka. Sot ata të cilët të korruptuar apo jo të korruptuar nuk di, u bën avokatër kryesor të kësaj korporate. Bëjnë gjithçka që ta mbrojnë, por diellin me shosh nuk e mbulojnë. Ne do bëjmë gjithçka që vendi të ketë sistemi e drejtësisë. Dhe i garantoj kur me rrogat më të larta. Kur me rrogat më të larta në rajon, por rroga në proporcion. Në proporcion me vendin. Nuk është vendi për 7.000 euro për ata që flenë mbi dosje krimi si që flenë Altin Troplini. Urdhë. Më thuj muti pak. Ku është poja? Ka një jetim për pojnë ku shë kur erdi puna për Francesc Qopja, Frank Qopjen, shumë bukur. Shkoj gjersa ati mirë të telefonin Prodz, se i tha Prodz ti e ke njoftue. Prodz është një matrix, kjo s'ka si diskutim. Por, problemi është se s'kish njoftuar Prodz atë. E kish njoftuar nga ndërtesa e skapit. Kështu që nuk zgjidhet kjo me... Nuk është zgjidhja jo. Jo. Faleminderit për pyetjet.